Ky fëmi I vogël duhet të kaloj në anë të Greminës, 2 orë me furgon për të shkuar në shkollë. Në fshatin e ti, Bret, të malësisë së Krujës, shkolla është mbyllur, por si të mos mjafton të kjo, shembur dhe ura. Janë 17 nxënës që jetojnë vetëm 5 kilometra larg qytetit të Krujës. Megjithatë, u duhet ta kryen shkollën në kushtet e një aventure. Ky është njeriu që merr përsipër me furgonin e tij, të marr fëmijët çdo ditë nga shtëpia në shkollë, e t'i sjell prapë në shtëpi, është shumë e vështirë dhe një risk I madh. Rruga është e vështirë, kalon nëpër mal, por kur ka re sheshiu, ata thonë se ndjehen të rrezikuar. Në një nga këto udhëtime mori pjesë dhe ekipi I ABC News. Në këtë situatë nuk mbetet gjë tjetër, vetëm të urohet këtyre fëmijëve fat në rrugën drejt shkollës dhe shtëpisë.